piazza Olavo. Se bën ti vesh. Remi ke kuksi. Alesja Bami ja ku e kemi kupton. Taip, a mendon se do të jetë një gard dyshe mes jush dhe Tiranës këtë vit? Gard dyshe nuk e mendoj se do jetë, se ka edhe ekipe tjera që janë të, edhe pse janë mbrapa me pik, po kanë kualitet, kanë cilësi. Cilat? Është Vllaznia, ndër këto ekipe që luajnë një futboll shumë të bukur, edhe duke e marrë parasysh edhe vitin e kaluar ka pasur shumë futbollistë të cilët nuk i kanë larguar dhe po e luajnë të njëjtin futboll. Unë mendoj se edhe Partizani është tek ato ekipe të cilët luajnë futboll të bukur. Mendoj se në shumicën e ndeshjeve Partizani ka luajtur mirë, po nuk ka arritur të marrë pikë. Në fillim unë e kisha parapar edhe ekipin e Dinamos, kështu që tani normalisht kampionati është i gjatë, shpresoj. Është edhe Laçet? Normalisht është edhe Laçi. Laçi kur luftë Laçi kur luftë që... Besoj se janë 6-7 skuadrat të cilët do pretendojnë për 3 vendet e parë. Çfarë ka ndryshuar tek ju nga vjet në këtë vit, në këtë sezon të ri? O, nga sezoni i shkuar, këtë sezon ka ndryshuar shumë sende. Do të thonë, me ardhjën e trajnerit, ka sjell një mentalitet europian. Mendoj se kjo është një ndër ato arsyet pse jemi në këtu për momentin ku jemi, sepse nuk ka mbaruar ende kampionati, është shumë i gjatë. Normalisht luajmë një futboll të cilën trajneri që në ditët e para kur ka ardhur në stërvitje e ka është munduar që të na vendose në çdo ditë me taktika, me këto gjëra, edhe pse unë në fillim të fazës përgatitore kam menduar se normalisht duhesh ta bësh fazën përgatitore me vrapime, me gjëra, por te ky trajner ndryshon disa gjëra sepse ne në 6 ditë të javës ne bëjmë vetëm anën taktike dhe tani e kam kuptuar sepse trajneri ishte me të drejtë dhe po e tregon atë punën që ka punuar gjatë 3 mujorve apo 4 mujorve, por shpërblehet në fushë. Na thuaj pak si është të luash me vllajin tënd në të njëjtin ekip. I vërtet ndonjëherë apo shkon i mirë kështu në fushë? Është ai është më i vogël te ai. Po, ai është më i vogël, normalisht është një kënaqësi në vete, por është një përgjegjësi edhe më e madhe sepse shumica mendojnë sepse do kem familiarizëm aty, mirë po nuk është aty problemi. Ne jemi dy futbollista të cilët jemi në mesfush. Unë e qortoj më tepër atë, pasi që të kuptojnë edhe futbollistët e tjerë sepse edhe pse është vllajim nuk do të thotë se ai duhet luajë çdo ndeshje, po e ka arritur këtë me punë. Normalisht ai është për mua që ka sjell edhe një cilësi që na ndihmon shumë së bashku edhe me spanjollin që jemi në mesfush. Ta them të drejtën, jemi tre futbollistë. Ai De Lucas, shumë De Lucas. Çfarë gjuhë flet vetë? Vetëm spanjisht flet ai? Jo, flet edhe gjuhën angleze. Do ne kuptohemi në gjuhën angleze. Po masi ti çik na herë studio Alesia, lutem. Po? Edhe jemi tre, sikur kemi luajtur vite së bashku. Keni harmoni pra, na ka rënë. Kemi një harmoni, çdo futbollist e bën punën e vet, kështu që mendoj se jemi në rrugën e duhur. Pyetje për Taipin, mendoni që ti nga pyetje për Emin se jo bombarduese, po me që kemi mikun ton nga Kuksi këtu. Më fal, mbarove kishe pyetje? E pritën me këmbë të para. Jo, unë mbarova pyetjen. Jo, desha të thoja Taip, po se nisëm pak të flisnim për kushtet e futbollit në Shqipëri. Për nga niveli, sipas gjykimit tënd, çfarë niveli ka futbolli në Shqipëri? Përpos halleve, them si nivel thjesht sportiv. E kam thënë edhe këtu edhe vitin e kaluar më shbërë e njëjta pyetje, sa i përket cilësive, ta them drejtën, në Shqipëri ka shumë futbollista, ndoshta ju e dini më mirë se unë edhe keni ndjekur futbollin në Shqipëri. Mua më pëlqejnë futbollistët shumë sepse kanë cilësi, edhe janë shumë të ri. Jemi, mund të them, duke i hequr ekipin e Bazelit dhe Young Boys-it, ato do ta krahasoj me ekipin e Zvicrës, domethënë janë dy ekipet që janë në një nivel më të lartë, ndërsa ekipet tjera si janë Zyri, Lucerni krahason me cilësi, domethënë me cilitet futbollistësh, jemi aty. Tani s'po flas për fushat për stërvitje sepse Jola, pyetja jote. Ja, sa dje ka marr mesazhe për ty jam i mirë. Ka gjithkohë, çu kujt më thënë për gjef? Për gjef çik çuni tur. Unë nuk e di nëse si djali jeton në Kukës tani për momentin apo në Tiranë. Tiranërin, Kukësin Tiranëris, domethënë Kukës edhe kur bëhet stadiumi këtu do jetojnë. Edhe po pra. Jam kurioze, me qenë se ti je me origjinë veriore. Si e keni marrëdhënien me vajzat jugore? Viola. Jo, kjo është pyetja më e cilës. Konstantin, futë këtë pyetje ke antologjie që po për klasat e 8-ta. Jo, unë kujtova se Viola do i thotë, kujtova se Viola do i thotë do ma shkruash çik numrin në telefonit. Po, po, avanti, avanti. Ato e kanë Instagram, ajo. Përgjigje. Hajt përgjigje jer Violës. Po, nuk është se jam nga ato tipa që
sjell kuriozitet për goca të tjera, pasi jam edhe i martuar, kështu që. Ja, po flas në përgjithësi. Ta do ta kishte thënë fillim. Zemra tani do. Dash kemë nda. Tani ta pyesim nga cila zonë ka nusën. Vetëm pyetje kam vetë tani. Është pak interesante, nusën. Se ka është? I ka thuaj fare. Origjina, domethënë që jetojnë në Itali. Apo super. Është shqiptare. Është goca jon. Po. Dhe sa dile kam personazhin ti vdes, një kosovare, më thonë një nga Rogozhina. E bëre skenarin ti, e gat. Jo, kjo tregon kur mundon në Ignatian se. Kjo tregon shumë edhe për disiplinën, jo vetëm si futbollist, po që këtë e ka implementuar edhe në jetën e vet.